Pra ka qenj një situat, është një situat e re kjo tashmë, edhe për ju avokat, apo kemi parë situatat të tila të ngjashme edhe më parë, si sjellja? Është edhe një rast i vitit 2020, një ish pjestari u QK-s Mehmet Neziri dhe ajtë pëmbat në qendrën e paraburgimit në Beograd, ndaj të cilit për të varit e gjykimi, mirë po kjo është për ne një hakmarje të cilin Serbia po e bënë kunder ish pjestarve të rëshqisim të ratë Kosovës si kategoria të cilet kanë qenë aleat me NATO-n dhe kanë shporur Serbinë vitin 1999 dhe Serbia po hakmeret me taktikat dhe praktikat e vitit 1999 duke qenë se aja tashme është aspirante për bashkimin e Europë që bëhet antare BE-së dhe për i shkejt gjitha konventa ndërkombëtare të drejtat themelore të njerit dhe familja është një situatë jashtë zakonisht keqe, është në angst, sepse mund edhe të keqë torturohet apo edhe të ndodhet dhe me keqë.